Vendosemi në një tjetër zhvillim, ish-ministri Midisit Lefter Koka ka dalë sërish në para tutës gjykuese, kemi avokatin në cilin duke folur. Do të drejtoheni gjykatës lartë për rekurs, edhe për këtë megjithëse është rrëzuar dhe kërkesa e parë juaj për ndryshim masës? Patjetër që po, kushtet janë të ndryshme, janë ato argumente që ne kemi ngritur, faktin që kemi dy masa për të njëjtin çështje, për të njëjtin fakt penal. Do i drejtohemi gjykatës lartë në momentin që do njihem me zbardhjen e vendimin arsyetuar gjykatës apeli. Atëherë Keti, të përshëndes, jemi drejt për së drejti së bashku, ashtu si kundër patë mundësi të ndishtim edhe deklaratën e avokatit. Gjykata ka lënë në fuqi kështu masën e arrestit për ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka për të na përcjellë kështu edhe atë se çfarë ndodhi në seancën e sotme. Në fakt ishte një vendim i cili pritej ndonse gjykata e apelit ditën e dieshme ka shtyr vendimin për ditën e sotme, por gjithsesi nuk ndryshoi asnjë gjë në lidhje jo vetëm me ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka, por dhe me 7 pandehurit e tjerë të cilët kishin bërë të njëjtën kërkesë për ndryshim mase. Nuk ka pasur argument sipas avokatit Julian Mërtiri dhe ata do drejtohen me rekurs gjykatës së lartë. Për ata është e patolerueshme fakti që Lefter Koka e ka një masë sigurie dhe vendosja një masë të dytë sigurie për ta nuk është një problem ligjor sipas tyre dhe për këtë do të drejtojnë gjykatës së lartë. Gjithsesi ish-ministri i mjedisit nuk ka qenë i pranishëm si në ditën e dieshme kur ishte seanca e cila zgjati rreth 3 orë, ndërkohë dhe ditën e sotme në shpallin e vendimit të pranishëm kanë qenë avokatët por dhe të pandehurit e tjerë të cilët ndodhen të arrestuar pasi siç dihet për inceneratorin e Fierit kemi 9 urdhër arreste por dy prej tyre siç ishte për Lefter Kokën dhe për Klodian Zotun ishin dhënë masa dhe të mëparshme edhe për inceneratorin e Elbasanit, ndërkohë është në proces edhe inceneratori i Tiranës dhe nuk është çudi që Lefter Koka të marrë edhe një masë të tretë sigurie për inceneratorin e Tiranës nëse prokuria e posaçme do të gjejë atë fajtor të paktën në momentin të nëse do të procedohet dhe në lidhje me inceneratorin e Tiranës siç është proceduar me dy inceneratorët e tjerë. E qartë, Keti, falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti në studio, punë të mbarë në vijim.